Përgati dy muaj e gjysmë moneta europiane është stabilizuar duke u pozicionuar në kufijtë e 100 lekëve, ndërsa ka pësuar luhatje minimale. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, agjentët e kursit të këmbimit presin që moneta europiane të pësoj dobësim të mëtejshëm në muajt në vijim. Kjo e nxitur nga flukse turistike që priten gjatë verës. Ardhja e më shumë turistëve në vend nënkupton më shumë valutë në tregun vendas, dhe së fundmi kësaj tendence i shtuar edhe fakti që euro është dobësuar në tregun ndërkombëtar si rrjedhoje e rezultatit të zgjedhjeve në Europë. Banka e Shqipërisë në kalendarin e ndërhyrjeve parashikon një shtim të blerjes së eurove për efektet të rezervës valutore, sidomos në qershor e korrik. Në muajin qershor janë planifikuar 3 ndërhyrje për blerje të eurove dhe po e njëjta gjë edhe për muajin korrik. Në këta dy muaj është parashikuar që të ndërhyet më tepër se në muajt e tjerë. Edhe pse nuk ka publikuar rezultate deri më tani Banka e Shqipërisë, vlerësohet se ka tërhequr rreth 90 milion euro. Megjithatë, ecuria e kursit të këmbimit euro-lek pritet të ndikohet edhe nga vendimi i radhës i Bankës së Shqipërisë në lidhje me normat e interesit. Ekspertët parashikojnë që në linjë me Bankën Europiane Qendrore, edhe Banka e Shqipërisë mund të ulë normën e interesit, çka mund të ndalonte disi forcimin e monedhës vendase. Euro rezulton gati 13 pikë më ulët nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ku euro është këmbyer me 112 deri në 113 lekë.